Nuk futa, ta thash arsye pse. Edhe di që nuk besoj të shkojnë finale. Sepse gjërat më morën për mbrapsht mua. Po kjo për është gabimi që i bana, që unë i kisha u qëllim vete, so me qunë finale o s'ka. Po, të banë këtë gjanë, o shta s'po qëj ty, s'po qëj e s'veti. S'ka dite. Se edhe arsyeja është... Po si ta them kjo arë nërshë? Se ma ma thujt i mënyrë, si ta them? Ti dyshon që prej kësa gjëje, të gjithë dhe edhe në poshtë të tre muaj që qaj s'ke bërti për të daj, seriosisht e ke? Njerëzit harrojnë o kjo, harrojnë për 3 ditë, jo për 3 muaj. Ti e di që unë... Janë edhe për 16 ditë. Këta shohë që e ke gabim, për vetën. Janë edhe 16 ditë. Nëse kime e fare për vetën tënde, je shumë okej. S'ke për qa... S'ke bërë një gjë ndryshë nga qa ke bërë... Në këto 3-4 muaj. Dije që ke lojnë rëndë. Po kuptoj dhe më thënë që pengese ishte, sështë? Mosë, morta, mosë... Unë jam i binën që mosë kishtë të ardhjo, mosë kishtë të rikëthuj, për më kishtë e ka një shumë më atjeshtë. Po. Shumë. Jo se, ju kam problem ju. Dhe unë ta kisha ditë këtë gjënë, jo se, do beja si do beja një më e gjysë, sa zdo kisha hyrë. Po pas ta nga ana tjetër, ti do thoi pëse serdi kjo. Kure pat mëcim. Shu që... Besëm kuptonë. Por ta kisha ditur, ti isha në këtë pikë, nuk do kisha ardhë. Për zotin. Tani nuk flitet me ta kisha dytë, ta kisha bërë. Po, pra, qa bërë, bërë. U bërë, ta shi ikun, e di, po. Unë është me marrë i vëllimën, që si me vazhdu, me gjithë i zgjidhja. Ti e di nësë. Dhe tana mënyrët, dhe tana variante që isha... Unë them, prit dhe i të shtunë. Po nuk ka puna me prit dhe shtu, nuk në shumë. Po i losh gjanat me prit për me nëllë parroje, me marrë tjertë. Dhe këtë drëqë kamit që s'po dinë për shumë. Dhe djeris. Oh.